Përshëndetje matura, vazhdojmë me përsëritjen për provimin e maturës shtetërore. Sot do trajtojmë dy tema, ose dy kapituj. Së pari do shohim strukturën e qelizës, rezultatet të nxënit. Nxënësi përshkruan dhe krahason strukturën e qelizave shtazore, bimore dhe bakteriale, shpjegon natyrën e viruseve, diskuton shumëllojshmërin e strukturave qelizore dhe funksionet e tyre, përshkruan organizimin e qelizave në inde dhe në organe. Shojmë së pari. Si pas teorisë qelizore, që është qeliza? Qeliza është njësia bazë ndërtuese e indeve dhe organeve të gjithë organizmave, gjë që tregon dhe unitetin e botës së gjallë. Qeliza është njësia bazë funksionale e veprimtarisë së gjallësave, është njësia bazë e rritjes dhe e zhvillimit, është njësia bazë e trashëgimisë dhe njësia bazë e ripërtëritjes. Qelizat ndahen në dy lloje, në dy grupe kryesore, qelizat prokariote dhe qelizat eukariote. Qelizat prokariote janë qeliza me lëndë bërthamore të shpërndarë në citoplazëm, pra nuk kanë bërtham të vërtet. Lënda bërthamore është e parethuar me membranë bërthamore. Në këtë grup futen bakteret dhe algat blu të blerta. Ndërsa, qeliza eukariote është një qelizë vërtet me bërtham të vërtet të rrethuar me membranë bërthamore dhe përmban një numër të madh organesh të veshura me membranë. Siç e shohim këtu, kemi dy lloj qelizash eukariote, qelizën shtazore dhe qelizën bimore me pjesët përbërëse të saj. Dallimi mes tyre është prania e murit qelizor të qeliza bimore dhe organeleve që quhen kloroplaste. Ndërsa tek qelizat shtazore kemi vetëm membranë qelizore dhe jo mur qelizor. Organelet e tjera janë karakteristike të pranishme në të dyja tipet e qelizave. I marrim me radhë organelet e qelizës eukariote. Së pari, bërthama ndodhet në qendër të qelizës dhe mban materialin trashëgues me kromozomet e saj. Përbëhet nga mbulesa bërthamore, nga poret bërthamore, nukleoplazma, kromozomet dhe bërthamzat. Funksioni kryesor i bërthamës është që të kontrolloj gjithë aktivitetin e qelizës, sintezën e RNA-ve dhe të proteinave. Mitokondria është organel dy membranor, karakteristik për qelizat eukariote, bimore dhe shtazore. Ndodhet në të gjithë llojet e qelizave, pra ajo përbëhet nga kreshtat dhe nga matriksi. Funksioni kryesor i mitokondrisë është të prodhoj ATP-n, pra energjin nga reaksioni frymarrjes qelizore, shpërbërjes së glukozës në prani të oksigjenit. Kloroplastet është organel dy membranor, ndodhet në qelizat bimore, përbëhet nga granat me tilakoide dhe me që mbajnë pigmentin klorofil dhe stroma. Funksioni i saj është kryerja e procesit të fotosintezës, të shndroj pra energjin diellore në energji kimike të glukozës. Organelet të tjera qelizore. Rrjeti endoplazmatik është një sistem membranash që formojnë gypa dhe që janë të mbyllur dhe janë ndodhet në dy forma, rep i ashpër me shumë ribozome, ku kryhet sinteza e proteinave dhe transporti i tyre, rep i lëmuar, pra rrjeti endoplazmatik i lëmuar, pa ribozome që ruan dhe transporton yndyrnat dhe sheqernat në qelizë. Aparati Golgjit është përsëri një sistem membranash që formojnë fshikza ku modifikohen proteinat në glikoproteina si dhe yndyrnat dhe sheqernat. Prodhohen enzima dhe lizozomet. Lizozomet formohen nga aparati Golgjit, siç e tha më lart. Jan fshikza me enzima që kanë funksion të tretin lëndët e gëlltitura me fagocitoz. Organelet e dëmtuara, qelizat e vdekura dhe çlirojnë enzima jashtë qelizës me anë të eksocitozës dhe shkatrojnë lëndët që ndodhen jashtë qelizës. Ribozomet janë organele të vogla të përbëra nga dy në njësi që ndodhen në citoplazëm dhe në rrjetin endoplazmatik. Ribozomet janë dy llojesh, pra kanë përmasa 80S që ndodhen te qelizat eukariote dhe 70S që ndodhen në qelizat prokariote dhe kloroplastë e mitokondri. Funksioni i tyre është sinteza e proteinave. Organelet të tjera qelizore kemi peroksizomet, janë organelet e qelizave eukariote, janë fshikësa me enzima që thithin dhe neutralizojnë substancat me veti helmuese në qelizë. Citoskeleti është skeleti i brendshëm i qelizës që i jep forma saj, mundson lëvizjen dhe transportin e organeleve në qelizë,
përbëhet nga mikrofizat dhe mikrogypat që formojnë boshtin e ndarjes qelizore gjatë mitozës apo mejozës. Qeliza shtazore kanë edhe centriole që formojnë boshtin e ndarjes mitotike. Muri qelizor është karakteristik vetëm për qelizën bimore, përbëhet prej fibrave të celulozës dhe është i përshkushëm për ujin dhe siguron mbështetje mekanike për qelizën bimore dhe bimët. Vakuolat janë trasta të mbushura me tërësira ujore, të kriprave minerale, sheqerna, aminoacide, pigmente, mbetjet qelizore e tjerë. Qeliza bimore ka një vakuol të madhe, ndërsa qeliza shtazore kanë disa vakuola të vogla.